بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، الذي أرسله الله تعالى بالهدى بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من عند ربي. أما بعد، I ndërruari kryetari Forumit Rinor Islam, zotri Fisnik Shabani, i ndërruari i kryetari të degës e Forumit Rinor Islam në Kumanok, Valla Liridan Ismaili, i ndërruara kryesi e Forumit Rinor Islam dhe të ndërruar aktivist e Forumit Rinor Islam në Kumanok, të ndërruar që të gjithë ju që jeni sot këtu bashkë me ne, për të demonstruar dashurin e flakë që kemi ndaj pejgamberit a.s.w. dhe respektin e madhë që kemi ndaj kësaj figure madhështore që e njohi historia njerëzore, më lejoni që të gjithëve të u përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë të islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Është një kënaqësi e veçantë që të jemi sonte së bashku këtu përsëri në Kumanov. Po thuaj se kaluan 12 vite të plota që ju bashkarisht me të gjithë dashamirët, të gjithë ata që dojnë, respektojnë dhe ata të cilët për figurën e Muhammedit a.s.w. punojnë, keni vepruar dhe bashkarisht keni punuar për ta shpalosur figurën madhështore të pejgamberit a.s.w. për ta shpalosur dimensionin e gjërë të këti personaliteti që si ti nuk ka njohur historia njerëzore në të kaluarën, por asë që do të njetë edhe në të ardhmen. Besoj se për të gjithë ata të cilët kam punuar për këtë, e veçantisht do të kësha vequar edhe kryetarin e degës së Forumit Rinor Islam në periudhën e kaluar vëllahun ton Milazik Mustafën dhe tani kryetari Shoqatës Vllaznia, për të gjithë ju keni një falënderim të veçantë, nga se që të gjithë ju keni treguar se sa duhet të punojnë për ta prezentuar pejgamberin a.s.w., sa duhet të punojnë për ta njoftuar veten dhe popullatën ton me këtë person apo personalitet të cilin Allahu i dhe ne nuk të kemi dërguar për asgjë tjetër përveçse se që të jesh mëshirë për botën. Por të ndëruar, në këto momente kur ne son të jemi së bashku, për të shpalosur disa nga aspektet e madhështisë së pejgamberit a.s.w., unë jam i bindur se që të gjithë ju që jeni bashkë me ne, po edhe ata të cilit i ka penguar në një arsye të mos jenë këtu me ne, jam i bindur se ne nuk kemi pritur që ky moment të jetë momentin e të cilin do të njoftohemi me atë njeri të cilin Allahu fuqiplot e dërgoi mëshirë për ne. Por unë jam i bindur se që të gjithë ne, çdo ditë, çdo javë, çdo muaj dhe çdo vit, zhytemi edhe më tepër në atë oqeanin e pafund për të shpalosur nga madhështia e personalitetit të pejgamberit a.s.w. dhe për të thithur nga nektari i trandofilit i quajtur Muhammed a.s.w. dhe për të ndriçuar mendjen tonë me urtësi e shumëta të cilat ai i dhuroi, por edhe të njëta i praktikojnë. Të ndëruar, tërë atë që e posedon të pejgamberi a.s.w. në personalitetin e ti madhështor, nëse du të i bëjmë një analizë, ajo ishte mëshirë nga Allahu fuqiplot. Për atë edhe në disa ajete kuranore, Allahu fuqiplot i drejtohet pejgamberit a.s.w., por edhe na drejtohet edhe neve, për të na treguar se Muhammedi a.s.w. ishte i tillë, për shkak se a i ishte mëshirë dhe a i duaj të jetë mëshirë për botën të cilin e kishte kapluar e vërsia, vrashësia, e kishin kapluar raportet të prishura ndër njerëzore,
e kishte kapluar egoizmi, e kishte kapluar amoraliteti dhe kishte kapluar padrejtësia. Ai duhej të jetë i tillë, nga se duhej që atë shoqëri që jeton të në rënoja e në tërmeti që kishte goditur shtyllat më të rëndësishme të një shoqërie njerëzore e që janë vlerat humane që të gjitha ishin rëzuar dhe ishin rënuar. Për atë edhe Allahu fuqi plot në momentin kur na flet për pejgamberin alayhi salatu wassalam thotë kështu: لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Të ndëruar, të ndigjojmë në vëmendje këtë përshkrim që Allahu fuqi plot i vënë pejgamberit alayhi salatu wassalam. Përshkrim që na bën të kuptojmë se pejgamberi alayhi salatu wassalam e tej kaloi kulminacionin e mëshirës që Allahu fuqi plot e kishte dhënë. Për atë dhe thot, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ju, o ju njerëz, u erdhi i dërguar nga mesi juaj, azizun alayhi ma anittum, i cili çdoherë kur shikonte pozicionet e juaja të palakmuara, brengat të cilat i përjetoni, vuajtjet në përmjet të cilat kaloni, azizun alayhi ma anittum, ndjente dhengje dhe pikëllohej, harisun alaykum, ishte i tillë dhe dëshironte që ju të arrini çdo sukses, çdo mirësi në jetë dhe të arrini lumturinë. Bil mu'minina raufur rahim, ai ndaj besimtarve ishte i butë dhe ishte i mëshirshëm. Vëllezër të nderuar, nëse do të ndalemi që të shikonim se cilat ishin ato segmente të mëshirës së pejgamberit alayhis salatu wassalam, besoni se ato do të ishin të panuarta. Por ne do të mundohemi që mbrenda disa fjalëve të i paraqesim disa prej atyre për të treguar se sa kemi nevojë që atë ta njohim, sa kemi nevojë që atë ta kuptojmë, sa kemi nevojë që atë ta duam dhe ta respektojmë, dhe aq më tepër sa kemi nevojë që rrugën e tij ta ndjekim dhe atë ta jetësojmë, nëse dëshirojmë që shoqërive njerëzore, por edhe familjeve dhe individit t'ia kthejmë lumturinë në jetë. Në një ajet tjetër kuranor Allahu xhaleshanu thotë: "An-nabiyyu awla bil-mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." I dërguari i Allahut është më prietar, më tepër ka hak ndaj besimtarëve në jetën e tyre. Awla bil-mu'minina min anfusihim. Djetarët islam lidhur me këtë ajet kuranor, po dhe vetë pejgamberi alayhi salatu wassalam, na flet për një hadith që me të vërtet në momentin kur ta ndigjojmë, po edhe të njëjtin ta kuptojmë, do të habitemi vallë, a kaq lart ka shkuar pejgamberi alayhi salatu wassalam, i cili në një thënie të tillë thotë: unë jam më meritor ndaj besimtarët se edhe ata vetë për jetën e tyre. Por për çka je më meritor, o i dërguari i Allahut, për besimtarët se edhe vetë ata për vete? Pejgamberi alayhi salatu wassalam e tregon dhe e zbërthen këtë thënie duke thënë: ata të cilët nga ju lanë trashëgimi, ajo ju takon familjeve dhe trashëgimtarëve të tyre. Por ata të cilët nga ju lanë borxhe apo lanë edhe fëmijë, ata le të më drejtohen mu, nga se unë e marë përsi për kryerjen e një detyre të tjilë. Ky ishte i dërguar i Allahu fuqi plot, që çdo herë vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara me mëshirën e tij ishte pranë atyre që kanë nevojë, dhe jo me lakmin e tij që të ishte pranë atyre që kanë mundësi të ofrojnë mundësi të ndryshme. Për atë, ne do të përvatemi që të i prekim edhe disa segmente, për të parë madhështin e këti njeriu që Allahu fuqi plot e dërgoj mëshirë për botrat.
të shohim segmentin e mëshirës që e tregonte ndaj njerëzve që sot ndoshta në syrin tonë të ndëruar vëllezër nuk kemi mundësi dhe nuk gjejmë hapësirë të i shikojmë. Por ai, edhe pse ishte i dërguar i Allahut, edhe pse ishte komandant suprem, edhe pse ishte kryetar shteti, edhe pse ishte gjykatës, edhe pse ishte mësues, edhe pse ishte krye familjar, gjente kohë që të prokupohej edhe me njerëzit me nevoja të veçanta. Prokupohej edhe me kërkesat dhe ankesat e tyre. Tregohet se pejgamberi alayhis salatu wassalam, një ditë përderisa kalonte rrugëve të Medinës, ju afrua një grua e cila ishte në dëmeta dhe kërkoi nga pejgamberi alayhis salatu wassalam diçka. Pejgamberi alayhis salam nuk e refuzoi, por bile edhe i tha: "Më prit, në cilën të duash prej rrugicave të Medinës që të vi dhe brengat tua të t'i largoj, kërkesat e tua të t'i plotësoj." Ky ishte pejgamberi alayhis salam dhe nuk është për të habitur se ishte i tillë, nga se që të gjithë ne e dinë se Allahu kujt i plot e qortoi në momentin kur ndoshta në mënyrë më të bukur nuk u soll me të verburin Abdullah ibn Ebi Mektumi, i cili kishte ardhur për ta pyetur pejgamberin alayhis salatu wassalam për disa çështje fetare, përderisa pejgamberi alayhis salatu wassalam ishte i provokuar me thirrjen që ju a bënte njerëzve elitarë në Mekë. Por shikoni vëllezër të nderuar se si Allahu fuq i plot edhe në këto momente e edukon dhe qorton pejgamberin e tij që ai mos të zhvlerëson ata të cilët kanë mos të tepër një nevojë për të ngritur moralin e tyre. I tillë ishte pejgamberi alayhis salam dhe pas këtyre ngjarjeve ai ishte ai që i thonte ashabëve të tij, duke ndejur një ditë në një mexhlis, kaloi një njeri me pozitë, me fizionomi të bukur dhe ndoshta i pasur, dhe i pyeti shokët e vet: "Çka mendoni për këtë njeri?" Ata të gjithë, duke i njohur se kush ishte ai, thanë: "O i dërguar i Allahut, ky njeri nëse flet duhet të ndiqohet, nëse kërkon duhet të i përgjigjemi dhe nëse intervenon duhet të i plotësohet kërkesa e tij." Pas pak kohë të ndëruar, kaloi një njeri i thjesht. Pejgamberi alayhis salatu wassalam i pyeti përsëri dhe thamë: "Po çka mendoni tani për këtë njeri?" Thanë: "O i dërguari i Allahut, ky nëse kërkon diçka, refuzohet, nëse do të ndërmjetëson, ndërmjetësimi i tij nuk pranohet, nëse do të fejohet, kërkush as kërkesën e tij nuk e përfill." Por shikoni vëllezër të nderuar, pejgamberi alayhis salatu wassalam, i cili me anë të udhëzimit të Allahut dëshiron të ndërton standarde të reja të vlerësimit të njerëzve, jo standarde false, jo standarde të cilët janë të bazuara mbi interese të ndryshme, por të bazuara në thelbin dhe brendin e njerëzit e jo në fizionomin dhe bukurinë e tij. Atëherë ju tha shokëve të vetë: "Apo e sheni këtë njeri që thatë se nëse flet, kërkush nuk e ndigjon, nëse kërkon që të gjithë e refuzojnë, nëse dëshiron të fejohet, askush që e pranon, ta vallahi ky është më i mirë te Allahu ku ti plot, se sa kret tokat ishte mbushur me llojin e parë të njerëzve." Pejgamberi alayhis salatu wassalam, ai që i dha gjallëri, ai që i dha kuptim jetës, ai që dinte t'i vlerësonte të gjithë njerëzit pa marrë parasysh se cilës shtresë dhe kategori i takonin ata, ai e bëri jetën të këndshme, i dha kuptim asaj. Ai i dha kuptim edhe në momentin kur kërkoi prej ashabëve të vet që mos të neglizhohen edhe punëtorët më të thjeshtë të shoqërisë. Bëhet fjalë për një grua që kishte pastruar xhamin e pejgamberit alayhis salatu wassalam dhe kishte qenë e moshuar, dhe një ditë prej ditëve ndron jetë dhe kalon në mëshirën e Allahut fuqi plot. Pejgamberi alayhis salam çdo herë kur shkonte në xhami e përshëndete kujdesej për atë,
por ka luan disa dit me shkuarin në gjamin për nga Merit a.s. i mungoj kjo gruaja dhe pyeti ashab të vend ku është filanja që pastron të gjamin ata i than oj dhe kuarja Allahus para disa dite ajo ndrej jetë dhe ne nuk deshtëm të të preokupojmë me vdekjen e saj menduan se lideri i një shteti menduan se udhëheci i një komune menduan se drejtori i një institucioni nuk duhet fare të merre dhe të preokupohet me kategori të tilla të njerëzve por pejgamberi alayhis salam i çortoi dhe më tha i u tha tyre më tregoni ku e keni vorosur Shkoj deri te vendi ku e vorosën dhe atje pejgamberi a.s. ja bëri përshëndetjet e tij dhe fali namazin. Për t'i treguar shoqërisë njerëzore se vlera e njeriut nuk matet vetëm se në atë se çfarë pozicioni dhe pasuri ka, por varet nga ajo se çfarë zemre ka dhe çfarë vullneti pozitiv posedon ajo. Edhe një shembull të ndëruar, do të sjellin për të pasë si pejgamberi alayhi salatu vesselam vlefson të njerëzit, i motivon të ata, i bën të ndjehen krenar dhe në peshë, jo vetëm se për të i mashtruar, por edhe ajo ishte realitet, nga se ai ja u çelte derën e komunikimit të tyre me Allahun fuqiplot, u çelte derën e komunikimit me sunduesin e botrave, u çelte derën e komunikimit me më të pasurin, më të diturin dhe më të urtin. Një ditë pejgamberi alayhis salam kaloi në tregun e Medinës, e pa se atje kishte ardhur një beduin, i cili pothuajse çdo javë nga vendi ku jetonte sjellte bimëte të ndryshme. Dhe pejgamberi alayhis salam i shkoi prej mbrapa, e kapi prej mbrapa dhe ja mbylli syrin. Kurse ki u friksua dhe ta më lesho duke mos e njërë sa e është pejgamberi a.s. dhe të mëton të tja largon duar e ti, kur e pa se pejgamberi a.s. është pran ti, atër qëndroj që trupi i ti jetë pran trupi të pejgamberit a.s. Pejgamberi filloj që të bën shaka dhe i tha, kush e blenë këtë robë? Atëherë, vetë ajë duke gjvlerësuar vetën, ta ojë dërguar ja Allahu, besoj se ke për të humur në tregtin që do të ta bësh në mua. Nga se ishte një njeri i thjesht, me pamje jo të bukur, por pejgamberi alayhis salam tha, jo vallahi nuk kam për të humur, tha ja Resulullah, po nuk kam kur një vlerë, pejgamberi alayhis salam ju drejtua dhe i tha, Nëse ti mendon se në mesin e njerëzve nuk je vlerë dhe nuk je i shtrejt, dije se të Allahu ti je shumë i shtrejt. Vëllezër dhe motra të ndëruara, ne në asë një moment nuk guxojmë që këto porositë të pejgamberit i harojmë. Porositë të cilët na bëjnë të ndjehemi me vlerë dhe të ndjehemi krenar, nga se nëse funksionar të ndryshëm, nëse drejtor të ndryshëm, nëse mundësit të ndryshme të kësaj bote na humben, kemi të bindur se në momentin kur ti drejtohemi Allahu fuqiplot, në momentin kur të mbajmë raportet të bukura me krijuesin ton, duke ndjekur rrugët e pejgamberit alayhis salam, ne do të jemi të vlerësuar dhe ne do të jemi të peshuar. Për atë, ne dhe mësë të e për një kemi nevoj, që të shpallosim dimenzionet e shumë të atë personalitetit të pejgamberit alayhis salam, i cili me rrezet e tia të ngrohta të mëshirës, vëllezër dhe motra, arrinte që të motivon të ngrit moralin e të gjithë atyre që ndjeheshin të përbuzur, të anashkaluar, të shtypur dhe të i bënte që të ndjeheshin krenar dhe të i bënte të ndjeheshin me vlerë. Pejgamberi alayhis salam i kushtoi vëmendje të veçantë jo vetëm se njerëzve, por a i kalon që me rrezet e tia dhe më shirë shia dha Allahu fuqiplot të ofron të ngrohtësi, ndoshta dhe ndikafshë, e pse jo, nga se ata Allahu fuqiplot e kishtë dërguar më shirë për botra. Njëherë pejgamberi alayhis salam kaloi pranë një kopshti,
dhe kaluj pra një deveje, të cilin e pa të mërzitur dhe prej syve të saj filluan të pikonin lot. Pejgamberi alayhis salam me zemrën e tij të qiltër dhe mëshirën e tij të gjerë i futoi brengat e deves dhe pyeti se ku është pronari i kësaj deve. I tha ja Resulullah, filani është. Pejgamberi alayhis salam tha, po më ankohet që ti tepër e ngarkon a shumë pak e ushqin. Ju ankuha dhe devja pejgamberit alayhis salam. Sa miliona njerëz do t'i ankoheshin sot pejgamberit alayhissalatu wassalam për varfrinë në të cilën jetojnë, për padrejtësinë që u bëhet nga shumë pushtetarë dhe shumë udhëheqës në sipërfaqe të tokës. Në rastin tjetër pejgamberit alayhissalatu wassalam i ankohej edhe zogu, i cili ishte nënë, e cila ishte nënë e disa zogëve të vegjël që ja kishin marrë disa nga ashabët e pejgamberit alayhis salam, por pejgamberi alayhis salam kuptoi dhimbjen dhe pikëllimin e një nëne dhe i tha ashabëve të vet, kush e ka pikëlluar, kush e ka mërzitur këtë nënë? Ashabët e pejgamberit alayhis salam i than, o i dërguar i Allahut, ne i pan dy zoç në një foletë, dy zoç të bukur dhe i morëm me vete. Pejgamberi alayhis salam në atë moment u drejtua dhe tha, këtheja një gëzimin asaj nëne, këtheja një haren asaj nëne. Lezër të ndëruar, a thua, sa do apelon të pejgamberi alayhissalam, që nënave të cilat detyrohen të braktisin vendingjen e tyre, prej Sirie, Iraku, Jemeni dhe vendet të ndryshme të botës, sa do të apelon të që atyre të ukthehej hareja, të ukthehej rahatia, të ukthehej gëzimi në momentin kur për shkak të padritësive që imponon bota moderne sot dhe për shkak të intereseve të fuqive të mëdha detyrohen që të ndahen nga fëmijët e tyre, të ndahen nga bashkëshortët e tyre, të ndahen nga familjarët e tyre. Ne në momenti për e ndigjojmë qëfar shpirti human ka pasë nga mberi a.s. duhet të pyesim veten qka po bëjmë para gjithë atyre apeleve dhe thirjeve për ta rikthyer stabilitetin, paqen, lumturin dhe harmonin në mesin e shoqërive njerëzore. Të ndërruar, të ndigjojsh për nga mberi a.s. është të knatësi. Ta kuptosh atë është edhe më të e për knatësi, por të ta mundëson Allah u fuqi plot të ndjekish atë, ajo është kulminacia, kurimi dhe kulminacioni i qkaj i mirësive të Allah u fuqi plot. Besoni se në të momente kur ne sot këtu po qëndrojmë, për të ndigjuar për personalitetin e pejgamberit a.s., për kontributin e ti, për sakrificën e ti, për dashurin që kishte për të gjithë vëllezrit dhe motrat e ti, jo në bën që ndoshta të ndjehemi krenar, por ajo që në bën të ndjehemi krenar edhe më tepër, është në malëngjini pejgamberit a.s. për të në takuar dhe për të në parë neve që sot këtu me këtë vend jemi të vuar. Atë e shprehi pejgamberi a.s. me një ngjarje apo të themi gjatë vizitave të varrezave të Medinës, ku tha, ah, sa jam përmaluar për vëllezërit e mi. Ashabët e pejgamberit i than, o i dërguari i Allahut, po ne nuk jemi vëllezërit e tu. Pejgamberi alayhissalatu wassalam tha, ju jeni shokët e mi, por vëllezërit dhe motrat e mia janë ata të cilët pas meje do të vinë, do të më besojnë, do të më duan, do të më respektojnë, rrugën dhe parimet e mija do t'i zbatojnë. Dhe në atë moment e pejgamberi a.s. për sëri dashti që edhe ne dhe të nëngrit moralin e lartë dhe tha, vlera e njëri prej tyre do t'jetë sa 50. Ashabët e pejgamberi a.s. thanë, o i dërguari Allahut, sa 50 nga ne, apo nga ata. Pejgamberi a.s. tha, vlera e një njeriu që e donë, e ndjek, jetëson porosit e pejgamberit, edhe pa e pa atë, është sa vlera e 50 nga ashabët e pejgamberit a.s. Kjo nuk përfundon këtu, por shkon edhe më larë,
Pejgamberi alayhi salatu wassalam do të jetë ai vetmi që do të tregon se ka merituar të jetë i dërguari i Allahut i fundit, ka merituar që të jetë ndërmjetësues, ka merituar të jetë mëshirë për botrat, ai do të jetë ai vetmi që edhe në ditën e gjykimit do të na pret, do të kujdeset, do shfaq kujdes ndaj neve dhe do të thotë umbeti, umbetin tim shpëtoje o Zot, umbetin tim shpëtoje o Zot. Ashabët e pejgamberit u habitën dhe tanë, por ku do t'i njohësh ti umbetin të ndoj dërguar i Allahut? Pejgamberi alayhiselam tha, po, thonë do t'i njohë, nga se ata do t'jenë, do t'i kenë gjymtyrët në të cilët kanë marë abdes, gjymtyrët e tyre do të rrezatojnë, do të bëjnë dritë për atë të ndëruar vëllezër dhe motra. Nëse dëshironi që pejgamberi t'ju njehë, t'ju përgëllej, t'ju shpëton dhe t'ju ndihmon në ato momente ku çdo kush mendon si të shpëton vetveten, jepni pejgamberit shenja të njoftimit. Le t'ju dallon pejgamberi alayhiselam se jeni umeti i tij, atë do t'a bëni më së mirti nëse keni marrë abdes dhe nëse keni falë namaz. Por nëse nuk e keni bërë këtë, si do të arrim pejgamberi alayhiselatu wassalam të njeh dhe si do të ketë arsye që të tenton që të shpëton? Të ndëruar, besoj që të folish për pejgamberin alayhiselatu wassalam është një privilegj, por të tentosh që të tregosh gjithçka për atë është një iluzion që nuk do të arrim, sikur se Allahu kujt i plot na jep jetë edhe 1000 vite e jo për këto 12 vite për të cilët ka tentuar forumi rinor islam që u njofton me figurën më madhore të cilën Allahu kujt i plot e pregaditi, e dërgoi dhe e zgjodhi që të jetë modeli i jetës tonë. Por në fund, unë lusë Allahu kujt i plot që organizator e kësaj mbrëmje, Allahu kujt i plot të i shpërblejit, Allahu në shanu të i ndihmon në arritjen e smimeve të tyre në jetën e tyre, Allahu në shanu ka mundëson të takohen me të dashurin e tyre në këtë botë duke praktikuar regullat dhe parimet e pejgamberit alayhiselatu wassalam dhe në ahiret duke përfituar nga mëshira e tij dhe ndërmjetësimi i tij. Kretë në fund, vëllezër dhe motra, ne duhet ta kemi atë shpirt të cilin e kishin edhe tabiinët, të cilët nuk patën rastin që ta kenë pejgamberin alayhiselam në mëxhliset e tyre dhe tubimet e tyre, ashtu siç nuk kemi rastin ne, por ata kishin një vullnet që t'ua mundson Allahu fuqi plot që të jenë në bazenet të cilat pejgamberi alayhiselatu wassalam prej tyre do t'u shërbejnë besimtarëve. Për atë dhe njëri prej tyre thonte kështu: a mendojnë shokët e pejgamberit alayhiselatu wassalam se do të arrijnë ta përvetësojnë pejgamberin alayhiselatu wassalam frankfuseve dhe bazeneve të ujit? Vallahi kemi me tentuar dhe kemi me punuar që ta përfitojmë atë dhe ta përvetësojmë atë në ato ditë të dalluara. Por me çka? Me punë, me dëshirë, me dashuri, me vullnet në lartë për ta ndjekur rrugën e tij. Dashur Allahu xhenshanu që të gjithë neve të na jep vullnet, të na jep dashuri ndaj pejgamberit alayhiselatu wassalam, të na mundson ta ndjekim rrugën e tij në këtë botë dhe të përfitojmë nga ndërmjetësimi i tij në ahiret. Me këtë dhe përfundoj, duke kërkuar faljen ndoshta për zgjatjen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.